Përshëndetje miqtë mi, jemi përsëri dhe në ditën e sotme në një ambient ku duam t'ju japim informacion në lidhje me aksidentet rrugore dhe gjithçka ndodh në lidhje me këtë temë. Kemi ardhur në zyrën e Zotit Gzim Hoxha, ekspert për aksidentet rrugore, me cilin e bisedojmë shpesh rreth këtyre problematikave, por japim edhe alternativa zgjidhje, le të themi. Përshëndetje Zoti Gzim. Përshëndetje. Në fakt, është e kohë që unë të përsëris gjithmonë të njëjtën pyetje se si ka qenë situata për sa i përket aksidenteve rrugore, sepse fatkeqësisht aksidente rrugore vazhdon të ketë. Por kurioziteti është në një pikë tjetër. A dëmshpërblehen këta persona që aksidentohen në aksidente rrugore? Tash këtu ka një problem që ne shpeshherë shohim me shumë shqetësim, çështjen e rritjes aksidente rrugore. Aksidente rrugore ka dhe ato do të rriten. Për fatin ton të keq, do të rriten. Sepse kemi shtimin e ato mjeteve, me shtimin e ato mjeteve të rritet probabiliteti i aksidenteve, nuk është se zvoglohet. Ne na mungon elementë të tjerë sigurisë rrugore që duhen korrigjuar, të cilat po hecin në një hap caktuar, cilë nuk mund ta them se sa, por ky është edhe shkaku që na rriten aksidentet rrugore. Në drejtë pyetjes që bëni ju, nëse këta qytetarë dëmshpërblehen ose jo, është e vërtetë që qytetarët dëmshpërblehen. Por jo të gjithë dëmshpërblehen. Ndoshta ka shumë nga ata që ju takon të marrin dëmshpërblim, por nuk e marrin këtë dëmshpërblim. Për çfarë arsye? Së pari nuk e marrin se bëjnë shumë gabime vetë qytetarët. Pra qytetarët në vend që të drejtohen në shoqatën e ndihmës të aksidentuarëve, për të marrë informacionin se çfarë u takon atyre, si duhet bërë, si duhet veprojnë, çfarë duhet bëjnë, qytetarët mundohen të zgjidhin këto me metoda të vjetra. Pra mundohet që bëjnë bisedime njëri me tjetrin, duan ta zgjidhin këtë me palën që ka shkaktuar aksidentin, lëshojnë deklarata notariale të pastudiuara pa një bazë të një avokati të fushës sigurimeve, pa një konsulencë të shoqatës në ndihmë të aksidentuar, që është një shoqatë që tashmë shoqëtrin gjithë Shqipërinë, ka aktivitetin e saj, ka njerëz të saj që mund t'ju vinë në ndihmë qytetarëve, ka telefonat afishuar dhe këta mund të marrin telefon ditën, natën, kurdo që ka nevojë, por në asnjë mënyrë këta nuk duhet. Çfarë ndodh? Një aksidentuar që mund të psojë një aksident, humbet jetën, dhe familjarët e tij fillimisht tregojnë sentimental për personin, për shoferin, dhe duan që ai të mos dënohet, mos bëhet, në një kohë që nuk është detyrë e tyre. Pra, nuk është e vërtetë që këtu njerëzit po shkojnë litar. Pra, ka ligje të caktuara se sa dënohesh nëse përfshihesh në një aksident rrugor. Por nuk mundet të bësh palë dhe të marrësh përgjegjësinë e aksidentit. Shpeshherë qytetarët lëshojnë deklarata të rreme, mandej ka dhe dëshmitar, ka dhe pjesëtar familje bile që gënjen. Kam pas një rast një thotë gënjente burri për gruan, thoshte gruaja ime doli në filan, i thosh nuk del gruaja jote se gjurmë frenimit është në filan vend dhe gruaja jote ka qenë duke përfunduar karaxhatën. Pra gënjente burri në favor të shoferit, sepse kishin bërë një kompromis, sepse kishë marr 2 milion, 1 milion, 5 milion lekë të vjetra, që ose disa sa kishë marr dhe gënjente në interes saj. Por ka raste që aksidentohet njëri dhe ngelet invalid për gjithë jetën. Pra ky lloj invalid për gjithë jetën ka shpenzime kolosale. Pra që kjo familje nuk i përballon dot më. Fillimisht drejtuesit e mjeteve i ofrojnë atyre një shumë 3 milion, 5 milion, 10 milion lekë të vjetra, pa të marrë shifër se kështu ndodh, se gjëra të themi si ndodhin, jo si e ka ligji. Dhe në bazë të kësaj qytetarët lëshojnë deklaratë që ne nuk kemi asgjë, bile fajin e kishte fëmia im, thot babai, fajin e kishte dhe kur më vonë pastaj kur fëmia ngelet në shtrat dhe kur shikon që fatura e shpenzimesh e papërballueshme prej tij, atëherë vjen drejtori në shoqatë tek ne thot çfarë zgjidhje ka. Atëherë nuk kam zgjidhje sepse të gjitha dokumentet janë bërë në favor të shoferit. Pra, me kompromiset që ekzistojnë sot, me korrupsionin që kemi ne, këto ndërtohen në mënyrë të tillë që drejtuesi i mjetit del i pafajshëm. Dhe duke dalë i pafajshëm, qytetari nuk përfiton të drejtë. Zoti Gzim Rali, çfarë të drejta kanë personat e aksidentuar dhe si mund t'i përfitojnë këto të drejta? Qytetarët njërë ratë parë duhet drejtojnë në shoqatë. Shoqatë është e pa anshme, ne nuk është se kemi në një anësi dhe duham të rëndojmë. Për ne i përfshirë aksidentë është edhe drejtuesi mjetit. Pra, edhe drejtuesi mjetit mund, antarët e familjes ti kur përfshirë një aksident, mund të vinë të kretë marë konsulencë. Nëse ai nuk është fajtor, ne nuk kemi gjejtë bëtë fajtor. Ne kemi në shoqatën tonë, ne kemi avukatë, penalist, ne kemi avokat fushës sigurime, ne kemi avokat civilist, me që merren me këto me dëmshpërblimet, ne kemi ekspert aksidente, kemi ekspert vlerësues, pra shoqata i ka të gjitha gamën e nevojshme teknike dhe juridike për të ardhur të ndihmë qytetarëve. Po qytetarët duhet të vinë kur sjan fajtor drejtues të mjetit, duhet të vinë në shoqat dhe kur e ndjen veten qytetar që kanë për të marrë dëmshpërblim duhet të vinë. Por në radhë parë duhet të sqarohen dhe të qetësohen në shpirt,
nëse janë me të vërtet fajtor, personi familjes tyre është me të vërtet fajtor ose jo. Sepse ndeshë një fenomen të tillë, nuk shkojnë për ta kërkuar të drejtën e tyre. Dhe shpeshherë, kur i pyet, po pse s'shkohet atë kosh drejtën ti, po mu më tha prokurori që unë jam avukati jot. Nëse e thot vërtet, se nëse unë nuk e kam këndeshur në njëherë, ai avukat që përdo këtë shprejë është gjenështar. Avukati nuk është, prokurori nuk është avukati qytetarit. Prokurori është prokurori çështjes. Palët kanë të drejt me kushtetut, qytetari kanë drejt me kushtetut të mbrohet me avukat. Pra nuk e hejtë të drejtën sepse qenë ka prokurori. Prokurori kuptohet, ban drejtsin, trekton çështjen. Por avokatët duhet ndihmojnë për zbarën e të vërtetës. Pra në rast se qytetari i aksidentuar kërkon të marrit dhënë rreth çështjes tin, përmjet avokatit, dhe këto dhëna i sillën shoqat, mande edhe ne i shohim me specialistë dhe i themi, ty nuk takon. Pra për të zbardhur edhe për të qetësuar në shpirt se fundi fare ka një aksident familje. Por kjo, me fjalë, nëse kjo lojë vërtet bëhet nga në një avokat, në një prokuror i veçantë, i korruptuar, kjo nuk do të thotë që qytetarët do të hapin dritën e jeshile. Qytetari duhet ta ndjekë, ta kërkojë drejtën e shoqata, është e hapur, funksionon gjatë 24 orëve dhe ka telefonat e saj që cilët mund t'i shohin në çdo kohë dhe mund të drejtohen. Pra palët e aksidentuara, sido që të jetë, kanë të drejta dhe duhet të mësojnë cilat janë këto të drejta. Si mund t'i kërkojnë këto të drejta? Po patjetër pra kanë të drejta, duhet vinë shoqata. Shoqata pastaj i jep avokatit penalist. Pra bëhet një prokur, avokati penalist pastaj kërkon dosjen, kërkon të drejtat e tij, çaj është shkelur në procedurë, me fjalë e shpjegon pastaj ka kod procedura për këtë punë se çfarë duhet bëjë, si duhet bëjë dhe çfarë ndjek avokati. Ne kemi pas raste që qytetarët janë paraqitur në shoqat, kanë ardhur, i kemi verifikuar problemin, e kemi ndjekur atë, ka pas raste që kemi kërkuar riekspertim të çështjes, është riekspertuar dhe qytetari ka fituar drejtën. Pra nuk është e vërtetë që qytetari duhet të qëndrojë me këto fjalitë boshe që flasin lart të poshtë njerëz të korruptuar. Po kur kërkojnë dokumentacionet për katse dhe në shumë raste ne kemi ndeshur dhe bashkë, jo gjithmonë ju vjen në dispozicion. Si duhet vepruar? Është çështje korrupsione kjo. Nëse nuk i merr dot në një vend, duhet i kërkosh patjetër. Pra nëse nuk ti je prokuror çështjes, ka prokuror rrethi. Nëse ti je prokuror rrethi, ka prokuror të përgjithshëm, bën ankesa. Nuk mund, shikoj qytetari nuk do ta lër veten, kështu që po të doj prokurori më jep dhe prokurori mban shpirtin. Prokurori është një nën punës e administratës shtetërore, i cili punon, nuk është administratës realisht, po është një i organit akuzës që punon duke zbatuar një kod procedur. Po kodi procedurës është dhe për avokatin, është dhe për qytetarin. Pra ky kod penal nuk është i prokurorit. Pra ky është të dy palët kanë detyrime. Prokurori do shprehet me shkrim brenda 15 ditëve nga momenti që qytetari nëpërmjet avokatit shpreh kërkesën për dokumenta, brenda 15 ditë do të shprehet me shkrim. Nuk të jap dokument për çfarë shkaqesh. Aksidenti rrugor është shkak, është një hetim i hapur. Nuk është se këtu kemi të bëjmë me vrasje me pushk, me disa banda që ka probleme sekret, që ka shumë dëshmitar. Aksidenti rrugor është një gjë që mirë atij që i bie, edhe shoferit, edhe qytetarit. Por nuk është normale që ne hetimin e kemi në këtë lloj gjendje, që është gjithçka hermetike dhe qytetari s'mund marrë aktet e tij. Kjo është skandal. Flasim pak dhe në lidhje me shpenzimet spitalore. Ju prekët pak në fillim të bisedës, që atje ku ka aksidente, ka dhe një qasje me organet shëndetësore që janë spitalet. Normalisht, personave të aksidentuar ose palve në një aksident, sepse nuk është vetëm një pal, ju takon të marrin të shpenzime spitalore dhe si? Këtu ka dy probleme, që qytetari duhet, nëse qytetari kurohet në një spital, jo shtetëror, pra në një spital privat. Ai duhet të marrë të gjitha llojet e faturave që kurohet, duhet t'i marrë me TVSH të rregullt, pra tash nuk bëhet më fjalë se presupozohet që çdo gjë ka hyrë në ullinë e saj dhe janë bërë kasat e këto, po përsëri ne e theksojmë që duhet të marrë fatura tatimore që janë të rregullta, dhe mbas këto fatura do t'i paraqisë me dokumentet e tjera për të marrë dëm shpërblimin. Por ka dhe një moment tjetër që për shkak të korrupsionit, e ritheksoj, për shkak të korrupsionit, spitalet shtetërore nuk duan t'i marrin këto lekë. Ju keni pasur edhe përfaqësi tuaja në spitale dhe ne kemi folur për këtë dhe besoj keni parë gjërat me sy tuaj konkretisht. Po nuk duan drejtorët e spitaleve. Pra këto janë ca lekë që një qytetar që aksidentohet, pson një dëmtim dhe kostua e riabilitimit i tij bën, po e marr një shifër kot, 5000 euro. Këto 5000 euro duhet i rikthehen përsëri spitalit.
ne kemi ne patëm edhe një kontratë me spitalin dhe spitalin a përzuri. Pra këto 5.000 euro du t'i paguaj shkaktari, pra du t'i rikthejë në spital. Sepse jo ka bëjmë me mua, unë jam taksa pagus dhe unë paguaj një sasi lekësh për shëndeti normal, pra nëse më zë gripi, më zë fruthi, ftohem, pra smundet naturale, ose smundet që i kapi njerëzit. Por në asim një për aksidenti ka dalë zotë dikush tjetër, çdo lloj dëmi që shkaktohet nga aksidenti, duhet pa tjetër të paguajnë ata që kanë marrë për sipër këtë risk, që janë kompanitë siguruese. Dhe kompanitë siguruese, me sa di unë, janë shumë të gatshëm për të bërë këto pagesa. Por nuk i kërkon njëri, nuk duan. Pra ky është korrupsioni që diskutojmë ne, se kryeministri mundohet ta gjejë në Kin, e kanë spitale shtetërore këtë lloj korrupsioni. Nuk duan drejtorët e spitaleve. Kaq, është e thjeshtë. Ndalemi pak përsëri tek çështja e dëm shpërblimit. Ka raste kur personat e aksidentuar e humbasin të drejtën për të marrë dëm shpërblimin. Për çfarë arsye? Po këto arsye janë të shumë llojta. Për shembull, isha që folëm pak më parë se qytetari mundohet të zgjidhë këto në këtë rrugë dhe fut veten në një kolaps dhe nuk del dot më. Ka raste që qytetari takon një njerëz në rrugë dhe pyet, thotë kam një kështu, o ta bëjoni, thotë ai, sepse ai s'është fare avokat i fushës sigurimeve. Pra, ai mund të jetë marrë me familjen e tij sepse ka pas prona, ka pas toka dhe mund të jetë marrë me të, por fusha e sigurimit është një fushë krejt tjetër. Pra kërkon njohje të veçanta të posaçme, sepse ky është një ligj i posaçëm. Si i tillë nuk njihet nga të gjithë. Pavarësisht se të gjithë mendojnë që e njohin, por ai ka ato specifikat e veta. Pa thënë që ky ligj është azhënuar disa herë dhe ka shumë kthesa në vetvete që ata që merren me fushën e sigurimit din vështirësinë e kësaj. Pasaj veç ligjit ka edhe rregulloren zbatim të tij, ka pastaj që tregon përqindjen që si ndahet përqindja e smundjes, si duhet marr mjeku specialist. Pra ka një mjë një problem. Un kam pas një rast të dhimbshëm. Realisht ka marr një djalë kishë parë në televizionin tuaj, numri i telefonit tim, edhe morën telefon. Më dhe thash, çfarë ke? Tha, un jam aksidentuar. Po mirë, thash, duhet vish një ditë në shoqat, thash që të bëjmë dokumentat. Tha po, unë nuk vi dot, tha po pse, dhe unë jam i paralizuar, tha. Pra, djali ishe paralizuar dhe ishe në karrocë me rrota. Po mirë, sa kohë i ke, tha, që je paralizuar, tha, unë kam 4 vjetë, po ty të shparashkruar e drejta, sepse këto nuk kanë afate pambarim. Pra, disa njerëz e shofin, na shofin televizor, sepse ne kemi bashkë 8 vjetë që flasim, e shofin televizor dhe neglizhojnë. Mi po këtë neglizhojnë se paguajmë një fatur shumë të madhe nesër. Dhe kështu, ai e kishte parë, ishte i thënë, po pse nuk e ke ndjekur? Jo, e kam ndjekur, dhe kam dhënë një avokati, tha që ke pas të familjes, sa që është në anshmar me pronat dhe me tokat tona, por ai s'ka ka zgjidhur. Pra, ndodh edhe kështu. Prandaj është e domosdoshme. Unë nuk e theksoj kot. Kjo nuk do të thotë që çdo njerëz që do të vinë në shoqat, patjetër do t'i japim nesër me cilin avokat do ta bëj. Absolutisht jo. Po s'paku ai do të vit marr informacionin e dur se si bëhet kjo punë, i takon ose jo, dhe pastaj le të vazhdojmë me një avokat që ai dëshiron. Nuk është në detyrim ai që ta bëjmë me këtë themin ne. Por unë do t'i rekomandoj që të mos lidhe me njerëz të çfarëdorshëm sepse sot ka pambarim avokat dhe e gjithë kjo të që ka krijuar dhe të tregun e rregullt, jo sipas fushave të caktuara, e veç kësaj, ca prej tyre nuk din t'i bëjnë këto dhe i marrin përsipër ose duan të bëjnë eksperimente. Po eksperimenti faktikisht ka të bëjë me jetën e qytetarit. Pra, siç duam çdo shërbim tjetër ne ta bëjmë tek specialisti, pra kur na dhëm syri, ne nuk shkojmë ke patologu, po shkojmë ke mjeku i syrit. Kështu duhet bërë dhe kjo. Pra, duhet secili të shkojë në sektorin e tij. Nëse gabojë në këtë, pastaj fatura e tyre mund të jetë e madhe, siç është rasti i djalit për shkak që ka një pasojë tragjike, të thosha. Sepse jo vetëm që është i smur, po ai tash ka dhe një barr ngarkesash tjera në familje, pra është angazhuar gjithë familja me të, duhet të shërbejnë, kërkon shpenzime, shërbime speciale, suplementare, nuk mund të lihet vetëm, se ka raste nga këta që po foror që pastaj ka nga këta që ngelen të vetmuar, që digjen zjarr, që me fjalë duan edhe kujdestar tjetër, pra jo vetëm që nuk e ndihmojnë familjen, po kështu që të gjitha këto kanë këtë lloj shmëri të rrezikshme që unë do ta konsideroja një pakujdesi që sjell pastaj këtë lloj pasoje që është me të vërtetë për të ardhur keq.
Dhe pyetja e fundit, do doja të përqendrohesha pak tek strukturat përkatëse, sepse sigurisht ne folëm për atë pjesë që ka në dorë individi ose palët e aksidentuara. Por ju pak më parë përdorët fjalën korrupsion, dhe nuk është e re kjo që dëgjojmë ne. Çfarë duhet lëviz në lidhje me këtë drejtim? Që tek mosdhënia e dokumentave që qytetarit i takojnë me të drejtë për t'i pasur për të mos të kaluar këto afate që ju thatë deri tek pika e fundit. Që ne herë të parë do të bëhemi qytetar. Se për fatë keqë ne nuk jemi qytetarë. Ti e qytetarë nuk do të kesh të veshë gjaketë me modë, ose ta kesh gjaketët modës fundit. Nuk është kjo. Ti e qytetarë do të dish kërkosh drejtet e tua. Po dish kërkosh drejtet e tua nuk do të thotë që këto drejtet ti që kur lindi mëson. Absolutisht jo. Ose di të gjithat lojtet drejtet që të takojnë. Askush nuk i di. Këto janë ras pas rase dhe fush pas fushë. Për shembull, në fushën e sigurimeve, nuk të ka rënë për pjesë në herë të merresh, dhe unë se dëshiroj askujt që të merret, sepse kur vjen në fushën e sigurimit do thotë që të kesh një aksident, se dëshiroj askujt, por ja që ndodh edhe është dëshirës dhe vullnetit të njerëzve. Pra askush nuk do të aksidentohet dhe askush nuk do të bëjë aksident. Atëherë unë do të këshilloj qytetarëve të vinë në shoqat. Shoqata është tek prokuroria rreth gjyqësor Tiranë, ka qendrën. Të marrin telefon, të sqarohen dhe pastaj ne do t'ju japim të gjithë asistencën e mundshme, çfarë ju duhet atyre. Ne kemi përvojë 20 vjeçare. Pra, këtë përvojë që kemi, ne japim gratis pa pagesë. Të mos kanë frikë, nuk paguajnë as lekë asgjë, po të vinë ta marrin këtë asistencë sepse veç se ne jemi njerëz dhe duam të fitojmë lekë, po ne në radhë parë jemi njerëz dhe unë nuk mund ta konsideroj që një njerëz tumbas i të drejtë, ata që konsiderojnë gjë normale. Sepse ky njeri në një formë tjetër do ta paguaj unë nga xhepi këtë, sepse ai do të marri kemp, do të marri shpenzime të tjera që do t'i marrë nëpërmjet taksave të mia. Ai do të marrë pjesë që i takon, dhe atë pjesë që i takon do ta marrë atje ku i takon. Ndërsa ne kur tregojmë neglizhen në punën tonë, tregojmë që ne lëmë këtë qytetarin që ky pastaj më të marrë asistencë sociale, mos jetë në punë, fëmijët e tij të rriten keq, këta fëmijë që rriten keq bën kontingent jo i mirë për shoqërinë, ngelen pa profesion, ngelen pa arsim, e përgjithshme flas. Dhe strukturat përkatëse kush mund t'i tund, se këtu e kisha shqetësimin. Po strukturat përkatëse duhet t'i tundi shteti realisht, por shteti jo vetëm që funksionon vet, që është fatkeqësi, por shteti nuk dëgjon ashtu që themi ne. Ne ja themi në televizor, por shteti nuk i dëgjon, sepse nuk i dëgjon, unë nuk e di, se kam idenë ose të më thërresin, më të më thonë zotëri ti ke thënë këtë gjë. Dhe unë kam bërë të argumentoj këto që i them, se ku janë edhe ku qëndrojnë problemet. Mirë po, problemi është që nuk duan. Të shumë, ne nuk mund të rinë duke shkru shkresa pa mbarim. Ne kemi drejtuar gjithë organëve, u bëdhe një draft njërë ca ko, doli dhe një person në funksion shtetëror, doli në televizor dhe tha që ne kemi bërë një draft shumë të mire, shumë të thetash, dhe baji nuk lëvizja s'kush, sepse drafti nuk ishe shumë i mirë, drafti madje ishte shumë i keq. Thuhet që është sipas direktivës së Komitetit Evropian, në fakt ishte në kundërshtim me direktivën e Komitetit Evropian dhe përfundimisht ai me sa dion ai draft u bllokua, u bën me demek nga AMF-ja, por faktikisht nuk e bëri autoritetin mbikëqyrës e financave, nuk e di se ku përgatit, e si u përgatit, se s'mund të ngrej akuzën ndaj askujt, por fakti që ai u bllokua sepse binte kundërshtim dhe me sa dion e bllokuan ndërkombëtarët. Pra, pse duhet ndërkombëtarët merren me këtë punë? Nuk e kuptoj, kur kjo si e pasoj për shoqërinë shqiptare. E para e dyta, nëse kjo u blokua dhe një person me një autoritet shtetëror, veshë gjaketën e shtetit dhe doli për para publikut, kjo ka disinformim publik, kjo është vepër penale. Pas kush nuk lëviz që këti njëri të thotë rezotri, po pëse gjenjendi qytetarët? Me qatë drejte, sepse nuk doli një televizion, doli 4 televizion e zotria, doli me atributët e shtetit. Mund dalë edhe unë, gaboj dhe unë dalë me atributë të shoqatës, po ai del me atributë të shtetit, fletë si shtetar, dhe në fund fare, e gjithë kjo është një farsë, le të marri dikush të analizoj, dhe do të shohin që me të vërtet aty nuk ka asgjë në sensin njerëzor. Në sensin njerëzor thuhet, direktivën, ne lexuam direktivën si shoqatë, ja çuam gjithë ministrive, ja çuam ndërkombëtarëve, e kundërshtuam, bëm 18 faqe nëse zgaboj material kundërshtues rreth atij projekt ligji. Po pse do ta bëjmë ne? Shtrohet pyetja. Cili shkaku? Kur ne nuk na ftojnë për të biseduar, ftojnë vetëm grupet e interesit. Po qytetarët ku janë? Kush e mbron drejtën e qytetarit? Pra, këtu kemi një diskordancë të dukshme, shumë të dukshme. Pra, grupet e interesit janë të ftuar, kurse shoqëria civile, që në rastin konkret ne nuk kemi asnjë lloj përfitimi personal vetjak. Ne flasim këtu që shoqëria
të heci, sepse nuk mund mbushet Shqipëria me sakat, me njerëz me i këmb, e me njerëz me i kra, dhe me njerëz të sakatuar, dhe me njerëz edhe me fëmijë në rrugëve. Pra ne këtë i themi që shikoni dhe vlerësoni. Pra të gjitha persona duhet të kenë edhe përgjegjësinë e tyre civile dhe qytetare, sepse kjo është edhe vepër penale. Pra nuk mundet të funksionojnë gjërat në këtë mënyrë siç mendojnë këta. Absolutisht. Zotë Gzim, edhe sot ju falenderoj për mendimet tuaja, si gjithmonë kemi qenë të hapur dhe do vazhdojmë të jemi të hapur për të çuar zërin atje ku duhet. Kush ka vesh, le të dëgjoj. Por qëllimi i mirë është që ne të shërbejmë qytetarëve në pozicionet përkatëse nga ku po flasim. Faleminderit dhe punë të mbar. Faleminderit juve. Miqtë mi, faleminderit që ishit edhe sot me ne. Ju përshëndesim, do të shihemi bashkë në emisione të tjera.